Përshëndetje gjithë mirësevini në studio live edhe ditën e sotme në transmetimet tona të drejtpërdrejta do ndalemi në një analizë. Në pjesën e parë do kemi Kreshnik Sfehiun, juristin. Do flasim për gjithë zhvillimet të minutave të fundit, me sa duket dhe nga kampi opozitar ka dalë edhe kandidati që do të garojë për Bashkinë e Imarës në datën 4 gusht përpas socialistëve, ku do të jetë zoti Vangjel Tavo. Pikërisht për këtë do flasim, pa ruar edhe çështjet e tjera që lidhen me gjykatën kushtetuese, por edhe atë që do jetë një nga zhvillimet kryesore të kësaj jave, protesta e opozitës e paralajmëruar për ditën e nesërme në orën 20. Para se kalojmë një herë të iftuari, shkurtimisht dalemi te titujt. Qytetarët nuk po bëjnë dot në kohë rezonancë në shtet. Aparatura në urgjencën e QSUT-s është prishur dhe këtë shërbim orientohen ta marrin te neurologjia, aty ku duhet të presin me radhë prej ditësh, duke rënduar gjendjen e tyre. Si rasti një gruaje që pësoi një goditje në kokë dhe priti 5 ditë me radhë për rezonancë. Edhe pse kuvendi kërkoi të merret mendim nga Komisioni i Venecias, gjykata kushtetuese nuk ka pritur, por ka vendosur që mandati i deputetes socialiste Olta Gjashka duhet të dërgohet sa më shpejt në gjykatë për të shqyrtuar. Kushtetuesja tha se deputetët nuk mund të vënë në diskutim vendimarrjen e saj. Gjykata e lartë ka rrëzuar kërkesën e paraqitur nga Berisha dhe Maltezi për përjashtimin e trupës së gjykimit të përbërë nga Sander Simoni, Ilir Panda dhe Sokol Binaj, trup që do të gjykoj kërkesat për zhbërje të masave të sigurisë. Gjykata posaçme ka kthyer për hetim në SPA kallëzimin e bërë nga kreu i dhomës së përmbaruesve për guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Genseiko, që akuzon për shpërdorimin e detyrës lidhur me çështjen e mikrokredive. Pas 3 dekadash nisë hedhja e rasatit të peshkut në liqenin e Shkodrës për të shtuar krapin. Së shpejti Ministria e Bujqësisë dhe Bashkia Shkodër do të ndërtojnë merkatën e peshkut në Velipoj dhe një projekt për peshkimin artizanal. Anglia favorite në letër do përballet sonte në gjysmën finale e Evropianit kundër Holandës. Tulipanët në vlerën e tregut blejnë sa gjysma 3 luanëve, por kanë besim se do të jenë ata të cilët do të luajnë finalen e 14 korrikut kundër Spanjës. Të rinjtë aktorë duhet të shkunden nga kultura e ankimit dhe rehatia e qoshes se askush nuk i ndihmon, është thirrja që vjen nga aktoreja Emma Andrea në festivalin Mediums. Debatet u zhvilluan me aktorët dhe drejtues të institucioneve të artit.